أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلم دريمة لا دريمة تقويمة ما الله عز وجل صلى الله عليه وسلم محمد عليه الصلاة والسلام باش يظم شير عز وجل وعلى شوف متى فامين نتيش أو تتيش سيجار بسنك ذنب جثة تاشر بسنك دريد نجو كيمين. Jemi në legjërat e në radhët që ju premtum që të të vazhdojmë për flasmi edhe më tej për jetën e Jusufit a.s. pejgamberit e Allahut azza wa xhel, histori e cila është e sërmbushur me mësime dhe porosi jetësore. Dhe të vazhdojmë të regjimin aty ku kemi mbet, pastaj pas përfundimit të regjimit do të nxjerrim mësime dhe porosi nga kjo sure apo nga kjo regjim. Jusufi a.s. kur u sprovu me rastin e Zulejhas, gruse mbretit e atëhershëm, u tollërit meselja, puna, u përhap lajmi, atëherë tha, kale rabbi sijnu e habbu i leje, mimma e dhe'unëni i leje. Thëtë o zoq, o zot i madh, burgu, por mu është më i dashur se sa aje që më thrasin ato me bu. Festeja belehu rabbuh, Allahu i përgjith doas, edhe fesaraf anhu kejdehun, Allahu e rujti nga kurthët e grave, nga sa është es-Sami', është dëgjues dhe është i gjithdijshëm. Pastaj Jusufi alayhis salam hinë murg, edhe normalisht tërbogosurit e panë që është gjali pashëm, i heshëm, i dishëm, i urt, dhe si ketë njerëzit edhe ata kam po ondra. Edhe Allah o azogjel prej dijeve që i adha Jusufit dhe sëramishti se ka ditë mi komentu ondra që i kam po njerëzit. Atëherë erë një njeri, apo erë dhe në dy djemë tri, që këshin him burg me Jusufin, edhe i tha, inni erani a asiru khamura, thë dhe kom pa ondër vetën duke shërby alkohol. Tjetëri tha, një njërani ahmilu funkare si khubzen të kërë të tajrumin. Thët tjetëri, une e kom pa vetën, kisha bukën kryje edhe vishin shpest edhe hajshin të kokaime bukë. Në bitë të ujile, të lutemi Jusuf në trego komentimin e këtyreve ondrave. Inna në rake, minë el muhsinin, nga se na ty po të shohim që je njeri mirë, njeri ba mirës, zemër mirë, zemër bardhë, shpirt mirë. Pra dhe më burg, ka qeni tjilë Jusuf e Sram. Dhe këto e kanë dëshmu banorët e burgit, kërë kanë thonë, inna në rake, minë el muhsinin, na ty po të shohim që je burri mirë, gjali mirë dhe njeri i mirë. Atëherë, i tha Jusuf e Sram që do t'ja komentoj ondrët nga se dhe liku me mi ma lemeni rabbi. Këtë do është aje që Allahum ka mësu. Dhe ky komentimi ondrëve do t'jatë si begati që Allahu azhëlle më ka dhënë muje. Pastaj i a komentoj ondrët dhe i tha, ja sahibe his sijn, o ju dy shok të midë burgut që më vetët për ondrët që i kini papronë, emma ahadukuma fejeski rabbehu khamra, se i përket njënjit a i thot kam u konë shërptori mbretit edhe kam i shërbim mbretit alkohol, kam u konë shërptori mbretit, kam u met një farforme gjallës, kam u mbyt her do kur do ki me dalë pi burgit. O emma lë akhar, se i përket i dyti që ka po onrën të pas bukë në kryje dhe shpes të arë të qukiti dhe të marë bukë për kryjës tyna, thot fejus lebu fete e kulut pajru mirë rësi. Thot, aj do të kryzohet, do të mbytet nga ana e mbretit, do të dënohet me vdekje, do të kryzohet, edhe qashtu i lidhën, i kryzohet, do të vinë shpest që shkanë hongur buk, në ndër, kanë mja hongur edhe kryjt Allahin arrujt duke qenë i vdekur. Dhe këtine që shpresohet me mbet gjall, Jusufi a.s. i tha,
Mos harro që të përmendesh emnin tem të mbreti kur të shërbejsh, mi kalzu që është një djallë në burg, po di kemi komentu ondrët o gjallimir. Helbet mos po të ngonë dhe mzerfi burgit. Mirë po shëjtari i mallkuar e bëri, thot Allahu Azhajal, që ky njeri të mashtrohet mas pasurisë mbretit, ky njeri të harroj me i kallëzu mbretit, që është një gjallësh në burrë që dimi komentu ondrët, edhe u bo sebeb harresa ati që Jusufi mbret, edhe disa vjetë në burgun e mbretit. Një natë binatëve mbretit e po një ondër, edhe u qupi gjumit. Qka kja kjo ondër, tha Allahu Azhajal, wa qala al-malik, tha mbreti, inni ara seba beqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un ijaf wa sab'a sunbuladin khudrin wa ukhra yabisat. Thot kum pa 7 lop të majme duke ngrën 7 lop të thata, edhe thot kush prej juve din me komentu këtë ondër që une e kom pa. Pra 7 lopt e majme duke ngrën 7 lope e thata, edhe duke i pa 7 kalin të gjelbër edhe 7 kalin të thatë. Tha eftuni firu jaje in kuntum lirruje e taburun, let ma komentoj dikush këtë ondër. Pra, nëse din me komentu. Atëherë nuk shkoj shumë ku e gatë, se njerëzit s'dishin me komentu, ndërë një ripshin komente pa lidhje. Ky shërptori i ra në mend. Thot, e kom taku një djalë të mirë, që ka emrin Jusuf. Më burg, po di kemi komentu ondrë dhe ondrë ati, apo komenti që aje e ka bu ondrës teme, ka dalë hakikatë. Edhe që i mbreti me dy roje më burg të Jusuf e Elisem dhe i tha, Jusuf e ju Siddiq, o Jusuf o djali drejt, i sinqert, eftina fi seba i bekaratin si mani je kuluhunne, wa seba i je kuluhunne seba unë i gjef, wa seba i sun buledin khudri, wa u kare i abiset. Thot, në kalzo që këtë ondër që ka po mbreti, që ka po mbreti, 7 lopë të majme duke hungur, 7 thata, edhe 7 kalin të gjelbër, dhe thot me 7 kalin të thot. I tha Jusuf Esram, komenti ondrës është kështu. Thot, të zraune se ba asinin, dhe eben, fe me hasatun, fe dheru, fi sun bulih, illa kalile me ma të ekulun. 7 vjet, thot, mundohuni që, sarë që të korë një grunin, me hongër një pakis grunit. Grunin qëtër deponon edhe lene në kalin, pa e shushit, pa e qitë në tokë, lene që shtu në kalin, rune në për hambare, në për depotuaja. Thumë me jetimin badi dhalike sebe unë shidet, thot nga se do të vinë 7 vitet thatat, fështira, edhe ju që keni dëpunu, keni për veti, ata qërë se din këtë koment, edhe vinë njerëzë kërkojnë për juve, qëka kërkojnë? Grunë, më ngurë bukë. Thumë me jeti mi bërë dhali ke amun fi ju gathun nes. E pasaj ma 7 jetëve do të vjen një vit që do të ketë shi gjelbrim edhe njëzë do të kenë hajë dhe mirësi. Atëre, kure dëgjoj këtë koment, mbreti u befasu edhe i pëlqej komenti dhe normalisht e ngoj komentin e Jusufit Esem dhe e futin në praktikë. Allahu Azza wa Jalla pra e shpërbleu Jusufin a.s. dhe normalisht mbreti i tha Jusufit a.s. dil pi burgit ama kia dhe një kërkes, lypë që ka përdo. Pra më nëmë mbreti me thonë lypë që ka përdo. Thët ka le gjallni ala khiz, khazain il erd, inni hafidhun alim. Muem ca këto thot minister i drithërave, i bugjetit, i shtetit ton, nga se unë e jom rojtës. Ta ruja manetit që ma le mua. Atër Allahu Azza wa Jalla thot, u këdhali kemen me kënel Jusufe. Thot, në kështu e nderum Jusufin, o le e gjru lë akhirati,
Hajru ledhina amanu wa kanu yattaqun. Kur gjosot kjo ndonjasha e kemi dhënë Jusufit, edhe e shpërblimi botën e drejtë për ata që kanë besu edhe ju kanë friksu Allahu Azza wa Jall. Nuk kaloi shumë kohë, erdhën vllaznia e Jusufit me të mbagrun. Erdhë me lip gru ku, me lip të vllajve që e kishin qitë në pus, e kishin përton për shpije, edhe e kishin hup, pra gjurmët. Erdhë me lip në Egjipt, grun pa e di që ministër është, kush është? Vllajve vetë. A i shrejt mu të ratë jetë, se kam pa. Atëherë u gjahë ikhve të Jusuf, fe dëkhalu alej, fe ara fe hun. Thëtë, kur erdhën, Lazni e Jusufit me lip grun, si kanë hin der. Dhe Lazni i njofti më njerë. Por se këshirë morë me veti Bunjaminin, që të thotë nëndë. Thotë, ku të vini herën tjetër, ma zi jamush i thasë me grun mirë, thotë birëne vlavin tuaj dvogël, aspesif një që une, për ju priti mirë, për jamush i mirë, atua. Thot nëse se bini me juve vëllavin e vogël Bunjaminin, mos pretni që kum ja bëj hizmetin herën tjetër shkush pja bëj tash. Atëherë u kthyn te baba vet, i pa që i kanë mush thast, i pla u plak Jakubi u mërzit për gjallëve Jusufin, edhe i tha u bab, ne ka mush deri ngri kën fyt. Ministri ana Bunjaminin me veti herën tjetër, thot na kene me rujt Bunjaminin edhe nuk kemi me lonë me hup. Thot oju gjendemi, am pat një premtu mua që kene me rujt Jusufin edhe nuk e rujtët. Thot me gjithat, ma zi për lypë një Bunjaminin me veti, kështu ka thonë ministri ku ka burri mirë një ndershëm bujarë, atëre po ja japë, fallahu khajrun hafidha, o arhamur rahimin. Allahu është rujtë si maj madhë, a është ma i mëshirshëm i mëshirozve. Amanet për jalo Bunjaminin, ku që jabë me veti, Allahu të azogjel e juve sjalo. Atëherë, e rëkua që me uajgju grune apetë dhe para se me ullëtu pra vlaznia për thonjë babës, a ne be Jusufi me neve, të dheri sa të premtoni që me më këthy Jusufin a.s. po ndryshë keni me dhonë lëngëri. Baba i mirë që për thotë gjemë vetë, le të dhullu min babin, o dhullu min e babin më të ferrëka. Thotë, mos hini me një derë, se ku që shofi dykush dhe të vlazni, të mëvaj, të pashëm, të fuqishëm, mos për ju bjahel me dykush mësysh. Mirë po, unë së mujë me mbrojt ju, është Allahu Azogjel që mbron, Allahu të imbështet në ati të konë gjukimi dhe të ka imbështetin ata që dëshurë me imbështet Allahu Azogjel. Atëherë, e ngumë baba në vetë, mërënë në Egjipt edhe hinën të shpërndam. Jusuf Vjel e Zeram, kur hinë ndam, e ndau Bunjaminin. I tha Bunjaminit ka dalë në vesh, më zbonë zohë shumë, zhurë, unë jëmë, vlavijët Jusufi. Kur ja përgaditi krejt ato gjërat me imarë me vete, i ashtini një si asi që në kërkon gruni, por që ka qene argjent, i ashtini mrena në thesë. Me qëllën me bone këtë hile, Jusuf e zemë që të ndale Bunjaminit të palatë. Edhe tha, kur dëllëm për palatët, tha, ejetu helirë, inë këmë lesari kuënë. Ojo që kina më bagrun, ju janë një hajna, ku shëmë bështi. Edhe i thanë, këthavën e të masë, roja, qëllë i kejtë thasë me grunë që i kini? Nëse gjindët të njoni, që është ka pa lujtë ministri, ka ma metë këto, që i është konë të shpija. Edhe i tha, Pasha Allah, unë nësë kena ardhë me bëhë të razgjitha në tokë, këna kena ardhë me lymë dhime dhe si mi hajna. Thot, ati që i gjindit, në thesën ati që i gjindit, kjo është ka për lymë mbreti, dhe thot, dhe dënohet. Edhe, kur të ne, e ka shti me qëllëm të e Bunjamini,
ju gjenë të bujamin, të bujamini, pra aje që ka lipi mbreti, edhe normalisht, estagfirullah, vlaznia që ka thënë, qalu i yasriq faqad saraka kulluhu min qabl. Para mendoni. Ata spendin që është ky Jusufi pi thoin, ky ka vjell, çysh ka vjell vllai vet me harrat. Jusufi sa. Këta spendin që është ky Jusufi. Edhe Jusufi vesh pe përbin. Pe çon pe përbin te poshtë. Atëra tha Allahu adin ata shkaj po flesni. Ju drejtuan Jusufit. Pa e di që ky është Jusufi. I than o ministër, inne lehu eben shejhen kebira fe khud e hadhen e me kene. Na edhim që ki pas ka vjedh, që shka vjedh dhe vetë Jusufi, estagfirullah. E koni bab, gjorë, shkret, u plak mos, ka fillu mos me pa, u dërmoralizu, andaj mire cilin du shpineve, veç këto anë me veti, si këna premtu babo, si këna me këtu të mas. Inne në rakja me një mosinin, edhe pe shumë që i bërë mirë, Allah hile, mos e mirë Bunjaminin, mere dykune për neve. Jusufi dha, Allah i në rujt me marë diken tjetër jashtë aktina. Kjo ka bo gabimi, këto kene me ndonë. Atërë, thot njoj për vlaznive, më zëtë për neve që kene me thonë babës. I premtum që kene me rujt Jusufin, ndodhe e kundër ta. I premtum që kene me rujt Bunjaminin, prape kundër ta. Edhe Jusufi dha të këtë këthenit e baba ju, thuni që Bunjamin i vjull, edhe u desh pa tjetër. Me ndalë të këministri. Kur arën të Jakubi, kur përshet Jakubi, së është Bunjamini. Hupi Jusufi, të është dhe Bunjamini. Shka tha? Fësabarun gjemil. Asallahu e jeti jeni bihim gjemia. Tha të sabri është i mirë. E lusë Allahu që Allahu të këmi këthej. Edhe Bunjaminin edhe Jusufin. Gësë është i gjithishëm edhe i urtë Allahu Azogjel. 30 vjetë. Se ka pa Jusufin, ka thonë si humbi shpresët Allah o zëllë, ka mund si Allah ma këthën e Bunjaminin gjallë edhe Jusufin e selam. Që ka ardë transmitime në Mustadreku në Hakimët që si doaje atë natë ka pa Jakubi a.s. për mërzisë të madhe, se ka fillu mu qërumu, u mërzisë shumë për gjallën vetë Jusufin, e ka dëgjuni doa, e ka dëgjuni thirs, duke thënë, o Jakub, me ketë lutje që jetu ja bua Allah o të zëvëgjelë, apo që jetë u më bo muhe, me këtë për ullje që jetë u bo, edhe nëse është i vdekur dykun Jusufi, i vorosur ku me ta këthi gjallë, por shkak për gjërimit të madhë që e bone dhe lutjës të madhe. Atër e tha, inna me eshku bethi i bozni ila Allah, wa a'lemu min Allah i mele ta'lemu, unë e odjem të mi, mërzien, dertën që e komja para qësë Allah të zëgjeli e para shtroj, edhe unë e di për Zotin tem shka ju nuk dini, sa Allah o Zotel nuk e humbë bëmirësin. Edhe normalisht, Jakubi kërkoj për e gjemet vetë prapë mukhtit e ministri me lypë Bunjaminin. Helbet e mos për jalishon. Qka ka ndollë pastaj, a lëshoj Jusufi Bunjaminin, ase lëshoj, qka ndollë dhe të damsojmë kur në legjëratën e arshme, inshallah. Apo vesa? Zotë të dimë mësë mirë, hajde vese vazhdo, alhamdulillahi rabbil alamin.